Të ndëruar shikues, ju përshëndes dhe ju ftoj ndihmën e edicionin informativ këtu në kanal 7 për ditën e sotme. Instancat shëndetësore vijojnë të apelojnë për respektimin e masave në kuadër të perëndelimit të përhapjes së virusit COVID-19. Kryu inspektoriatit shtetëror shëndetësor në Gjirokastër, Edjesin Ojmeri, ka apeluar sërish nga qytetarët për zbatimin dhe marrjen e masave individuale për të perëndeluar përhapjen e këtij virusi. Instancat shëndetësore vijojnë të apelojnë për respektimin e masave në kuadër të parandalimit të përhapjes së virusit COVID-19. Kreu Inspektoriatit Shtetëror Shëndetësor në Gjirokastër, Edjesin Ojmeri, ka apeluar sërish ndaj qytetarëve për zbatimin dhe marrjen e masave individuale për të parandaluar përhapjen e këtij virusi. Sipas tij, gjatë kontrollave të ushtruar në subjekte tregtare të cilat konsiderohen me rrisë të lartë, situata deri tani paraqitet në nivele të kënaqshme. Ne si institucion jemi në mënyrë më të madhe, po do të thoja të kënaqur për sa i përket fabrikave të prodhimit që tashmë ne dimë që operojnë në Dropull, apo qoftë ato fasoneri që operojnë në rrethin e Gjirokastrës, por edhe në rrethin e Përmetit, për sa i përket masave që ata dërmarin ditë për ditë, qoftë me mbajtjen e maskës, qoftë me matjen e temperaturës që ata e shënojnë të regjistri tyre personal, apo qoftë edhe me masat e tjera shtes që dërmarin këto fabrika dhe fasoneri, apo qoftë të punishte që kanë risk edhe më dhe lartë, ku ne dhe fokusin ton të monitorimit dhe të inspektimit e kemi të këto fabrika, apo të këto punishte, apo fasoneri. Ajo që do të theksoja është që jam shumë i kënaqur për sa i përket institucioneve që kryejnë shërbim kashi popullatës, por vërejmë që qytetarët akoma nuk e kanë sensin e mirëkuptimit, sensin e bashkëpunimit, sensin e ndërgjegjësimit. Shohim qytetarë që akoma nuk e ndjejnë dhe nuk kanë pikën e ndjenjes së mirëkuptimit edhe bashkëpunimit kashi institucioneve përkatëse, kashi nesh dhe gjithë institucioneve që merren me parandalimin e Covidit. Do t'ju bëja thirrje në përmjet jush që ju lutem dhe të drejt për drejt e kisha thirrje, kur futem në supermarkete apo qofte në ambjente të brunçme, minimalisht duhet të mbajnë maskë. Do ju lutesha shumë, sepse edhe ne na vini në vështirësi, por edhe administratorët e subjekteve të ndryshme i vini në vështirësi. Kështu që do ju lutesha shumë, qytetarë nderuar, mbajtjen e maskës ta keni në ndërgjegje dhe në sensibilizimin tuaj. Ky inspektoriat edhe gjatë muajve të verës ka kryer një sër kontrollesh ku një vëmendje e veçantë në këto ditë i është kushtuar ambienteve shkolloreve dhe kushteve në të cilat zhvillohen orët mësimore. Mbështetje maksimale ndaj moshës së tretë e për më tepër të atyre që kërkojnë më tepër për kraje. Kjo është deklarata e dhënë ditën e sotme në shtëpinë të moshuarve në Gjirokastër, në ditën botërore të moshuarve, ku të pranishëm kanë qenë edhe përfaqësues të pushtetit vendor. Mbështetje maksimale ndaj moshës së tretë dhe për më tepër të atyre që kërkojnë më tepër për kraje. Kështu ka deklaruar drejtori i shtëpisë të moshuarve në Gjirokastër, Arianit Muo, kjo në kuadër të ditës botërore të moshuarve. Ne jemi munduar që të moshuarit të trajtojmë në mënyrën më të mirë të mundshme. Dhe këtë e kemi bërë me koshiencë të plotë sepse meritoni para to çka keni bërë dhe çka i keni dhënë kësaj shoqërie. Kështu që jo vetëm që ju urojmë, po dhe ju premtojmë. Ne do të vazhdojmë të gjithë ta që shikoni këtu në sfond, unë, po edhe kryetari bashkisë, po edhe shteti që t'ju mbështesim me gjithçka për të bërë një jetë sa më të mirë të lutur. Kryetari i bashkisë Flamur Golemi në kuadrë të kësaj dite është shprehur se vëmendja e pushtetit lokal ndaj kësaj kategorie nuk do të mungojë. Si kryetar bashkie, por edhe për faktin që unë jam mjek, edhe me shumë për jush kam edhe raporte të tjera edhe kam një ndjesi shumë ndryshe, shumë të ngrohtë se sa të qenit ftoht. Si kryetar bashkie të mendojmë thjesht për institucionin, thjesht për godinën, për xhama, dritare, për tullat që duhet patjetër të shtojnë në investime, por nganjëherë edhe për mundësitë e kufizuara që mund të ketë thjesht bashkia. Data 1 tetor është vendosur si dita botërore e të moshuarve. Moshimi ose plakja është një proces fiziologjik dhe natyror, gjatë të cilit ndodhin një sër ndryshimesh. Shumë të moshuar janë aktivë dhe plotësisht të pavarur deri në fund të jetës së tyre.
Shefi i komisariatit të Gjirokastrës, Besnik Lila, është shpëtuar nga detyra. Lajmi është bërë me dije në mënyrë zyrtare gjatë ditës së sotme, ku shkak për pezullimin është akuza e ngritur ndaj tij për shpërdorim detyre. Shefi i komisariatit të Gjirokastrës, Besnik Lila, është pezulluar nga detyra. Lajmi është bërë me dije në mënyrë zyrtare gjatë ditës së sotme, ku shkak për pezullimin e tij është akuza e ngritur për shpërdorim detyre. Dyshohet se shefi i komisariatit ka lejuar që në një zonë të qarkut të kultivohet bima narkotike e llojit cannabis sativa. Megjithatë, edhe pse lajmi është publikuar në media duke ju referuar burimeve të gazetarëve, ende nuk ka një version zyrtar nga policia e Gjirokastrës. Më 25 shtator u raportua në media lajmi se ishin asgjësuar rreth 3000 rënj kanabisi në rrethin e Gjirokastrës dhe përmetit, mirëpo nuk ishte dalë asnjë njoftim zyrtar për operacionin e kryer. Ishin forcat e policisë së Tiranës ato që zbarkuan në Gjirokastër për të kryer këtë operacion, i cili nuk u bë asnjëherë publik. Edhe pse lajmi për fshehjen e operacionit u raportua, nga ana e policisë kishte vetëm heshtje. Mbi 90 kontrata dimërore janë në shkruar midis së blegtorëve dhe drejtorisë së zhvillimit të buqësisë, pyjeve, ujitjes dhe kullimit. Drejtori i këtij institucioni, Adriatiko Njeja, bën me dije se kontratat e në shkruar mes palëve konsiderohen edhe një mënyrë për të evidentuar edhe përgjegjësit në raste të mundshme të vendosjes së vatrave të zjarrit. Mbi 90 kontrata dimërore janë në shkruar midis blegtorëve dhe drejtorisë së zhvillimit të buqësisë, pyjeve, ujitjes dhe kullimit. Drejtori i këtij institucioni, Adriatiko Njeja, bën me dije se kontratat e nënshkruara midis palëve konsiderohen edhe një mënyrë për të evidentuar edhe përgjegjësit në raste të mundshme të vendosjes së vatrave të zjarrit, që fatkeqësisht në Gjirokastër nuk kanë munguar, madje deri edhe në humbje jete. Atëherë, duke qenë në fazën përfundimtare të shmendarjes së kontratave për parcelat kryesore dimërore, komisioni ka mbaruar gjithçka dhe ka marrë dhe vendimet e duhura, ka filluar dhe shpëndarja nga inspektorët e terenit të kontratave për parcelat kullosore dimërore. Dhënia e kontratave këtë vit është bërë më shpejt. Deri tani që flasim me ju, jemi tek 90% dhe i daljes e kontratave dhe i shpëndarjes. Qatë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që duke marë kontratën për parcelën kullosore dimërore, blektori fermeri ka për detyr, i lihet detyr, parashkruan edhe kontrata brënda saj, të cilën përgjigjet për zjarët e qëllimshme të dhënë nga blegtorët për djegje, për mbjellje të paligjshme, për prerje të paligjshme, qofta dhe për shkatrimet të paligjshme të tokës. Deri tani kemi shpëndarë mbi 90 kontrata, kemi dhe shumë pak, diku tek 10 kontrata akoma për t'i dhënë. Ka mbaruar dhe procesi i pagesave të gjitha, thjesht është çështje kohe për shpëndarjen e tyre nga ana e inspektorëve të terenit. Gjirokastra shënon një numër të lartë blegtorësh ku prodhimet e tyre janë mjaft të preferuara, kjo edhe për vetë klimën që ofron qarku jugor. Në këto momente do të ndalemi te një blok ekonomik. Buqësia sektori më i madh i ekonomisë me rreth 18.5% të totalit nuk po përparon me hapat e sektorëve të tjerë në periudhën post-pandemike, edhe pse ka ende një hapësirë të madhe të pashfrytzuar për rritje. Të dhënat e Instat për tremujorin e dytë të vitit referojnë për rritjen e merit me dy shifrore në shumicën e sektorëve, në krahasim me tremujorin e dytë të 2020-s. Vetëm buqësia ishte në rënje me 0.6%. Rënja e sektorit buqësor pasqyrohet edhe në ecurin e punësimit. Instat referon se për të njëjtën periudhë në buqësi ishin 47.000 punonjës më pak se në tremujorin e dytë të vitit 2020. Gjatë tremujorit të dytë 2020, gjatë karantinës totale, ndryshen nga shumë sektorë të tjerë, puna sipas llogaritjeve të monitor duke u bazuar në të dhënat e Instat dhe statistikave zyrtare të vendeve përkatëse, Shqipëria ka pagën më të ulët në buqësi me 291 euro. Më pas renditet Maqedonia e Veriut me 457 euro, Serbia me 550 euro. Paga më e lartë është në Malin e Zi, ku sipas statistikave zyrtare një i punësuar në buqësi atje paguhet 766 euro. Vendimi i qeverisë për të mos pasur gjoba për biznesin në lidhje me fiskalizimin deri më janar të vitit 2022, duke se ka sjellë dhe abuzimin dhe përfitimin e këtyre të fundit.
Shumë biznese janë duke bërë evazion fiskal për shkak se nuk po lëshojnë kupon tatimor, ndërsa shumë prej tyre japin vetëm fatura të brendshme pa vlerë tatimore. Megjithatë, për ministrin e financave kjo situatë nuk është evidentuar pasi të ardhurat nuk e reflektojnë këtë tendencë të mos lëshimit të faturave. Madje të ardhurat kanë qenë rritje si në biznesin e vogël, edhe atë të madh. Duke qenë se fiskalizimi është një reformë të rësishtë e re dhe nga bizneset mund të asen probleme, për të shmangur penalizimet, qeveria ka vendosur të mos vendosë gjoba deri në 31 janar, deri në 31 dhjetor për tatim paguesit. Si pas aktit normativ që tani më ka hyrë në fuqin masat administrative për bizneset, do të nisin në 1 janar të vitit 2022, dërse të gjitha afatet ligjore kur duhet të nisin zbatimin e fiskalizimit të bizneset mbeten në fuqi. Me implementimin e këtij sistemi, çdo transaksion do të regjistrohet në kohë reale, duke i dhënë mundësi administratës që të identifikojë më shpejt rastet e abuzimeve. Europa po përballet me çmime të larta të importit të energjisë elektrike, ku shifra më e lartë llogaritet në Itali me 206 euro megavat për orë. Me një situatë të tillë po ndeshet edhe Shqipëria, e cila që prej muajit gusht deri më tani ka blerë energji elektrike me çmime me rekord që dekalojnë edhe 180 euro. Kjo mund të bëhet problematik si rrjedhje situatës së përgjithshme në bursa, si dhe nga keq menaxhimi i sasisë së energjisë që eksportohet sipas tij me çmime referencë mjaft të ulëta. Vështirësitë financiare të kompanive të energjisë mund të çojnë në rritje të çmimit për konsumatorët, si dhe në probleme me furnizimin dhe shpërndarjen e energjisë në të ardhmen. Në 6 muajin e parë të këtij viti, Shqipëria ka importuar ndjeshëm më pak sasi se një vit më parë, por me çmime gati 3 herë më shumë më të larta. Ishte kjo gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falenderoj të gjithëve që na ndoqët. Bashkë miru pafshim.